Një nga arsyet e këtij rebelimi në sall ku prezantohej një nga projektet më të mëdha të ndërmarra për çështjen e pronës në Shqipëri, lidhej me faktin se shoqatat që mbrojnë të drejtat e pronarëve nuk kanë qenë pjesë e hartimit të reformës. Për ta prona është shkatruar nga të gjitha qeveritë. Shteti deri tani vepron me pronat e pronarëve të lishëm dhe u ashetë të tretëve. Dhe un kam prova që janë bërë pronar me qindra hektar dhe ja kanë shitur me 1 euro politikanëve. Un s'jam nga Dukati. S'kam një centimetr katror për vënd varri. Qofse si im vrarni në Dukat, se ne do ishim bërë kërm, edhe mbasi qeverit janë ngopur me gjakun e 8000 vrarve, duan akoma gjak. Përfaqësues të shoqatës së pronarëve legjitim ishin thirrur në këtë prezantim si pal interesi dhe partner të qeverisë. Atje thuash me shkronja të mëdha, që ne qëngëshim partnerët në pronarët, partnerët të qeverisë. Ku që kemi partnerët ne kur ne flasim? Qeveria nuk ishte planifikuar që të merrte mendimin e pronarëve.